Sigurisht që gara është garë, falinderit gjithë donatorve të cilët do i shpëtojmë një nga një përmes ekranit. Kush është donatori i parë që do të na sjellet në ekranin ton, do kërkoja nga ana e regjisë të më ndihmoj me promon e parë, shohim se kush është i pari që e kemi në monitor, shohim reklamën e parë që na vdet në monitorin ton. Falinderit shumë bizneseve që përkrajnë talent show në kuadrë të garave tona, është Shisha Lounge Streto Bar, e cilën mund ta gjeni në Tiranë në dy pika të saj, e para është në Fresk dhe e dyta është në rrugën e Xhamblikut këtu në Tiranë. Kalojm te reklama jon e dytë që ne kemi, është agjencia Kikimatës promotore dhe licencuese talent show. Do kalojm te radhës. Radio Pea që na ndihmon përmes kanaleve tona në Kosovë, duke përhapur valet tona në Kosovë të talent show. Baruti Group, gjithë ju që dëshironi të keni shtëpi të rehatshme në Prishtinë, e ani dhe besoni punën tuaj në Baruti Group në Kosovë. Hotel e restorant Fafa me resorte të saj në Shqipëri dhe Kosovë, duke i besuar resorteve Fafa, ne miqtë të dashur jemi sonte këtu me juve në talent show. Pia energjike Ekstazi, që na ka seni qytetin e Durrësit dhe Shqipërinë, është në Kosovë dhe Maqedoni. Ekstazi ja vlen të shijoni dhe ja vlen të bëni pjesë Ekstazi Energy Drink. Darcy Contraction SHPK. Darcy bën shitjen e apartamenteve këtu në Tiranë, mirë po miqtë të dashur, përveç apartamenteve të cilat i keni tashmë të rregulluara, ju mund bëni edhe porosi nga fillimi dhe i besoni Darcy Contraction. Mishim të dashur, ne në kuadrë të këti emisioni kemi ulltuar në Darcy Contraction në një familje në qytetin e Tërkojës, bashkë me Blerinën, do kemi një klip të fuqishëm, i cili do tjetë këtu me neve miq, dhe i cili do të sjellim një klip të cilin e kemi realizuar me familje skamnore. Jemi të International Transport Company Bina SHPK, që da bën transportimin e madhrave Zvicër, Kosovë dhe Anasjeltas. Besoni transportimin tuaj të madhrave tek Bina SHPK, është njëri ndër transportet më të veçanta në Kosovë dhe në Zvicër. Besoni në numrat e telefonit, besoni tek Bina International Transport Company. Në TV Televizion që meriton një duar trokitje për gjithë punën e paloksme, për gjithë angazhimin që në TV Televizion ka arritur që të ndjerë gjithë talentët shqiptarë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, falënderit gjithë ekipës e në TV Televizionit. Ekstazi Energy Drink me peshqije të saja, si që thash, pia juaj energjike më mira në vend, që nxitoni ikni bleni ekstazi me prodhim të veçantë nga Gjermania, pia të tinën e shioni. Që do mos ju quna, keni një preferent, ta kime goca, ekstazi numër një. Duhet pak energjiki. Duhet pak energji. E, kalonim tek The Beauty Zone, aksesor kozmetik, e kemi në Kamës, atje ju mi pret The Beauty Zone, aksesor kozmetik, vendi juaj që ju mund gjeni gjithë aksesor që ju keni dëshirë vajza ikni, e keni në Kamës, që thash në fillim të tregut miq, gjeni zgjedhjen tuaj. E, ku ka më mirë se në New Artisti Lounge, Artisti Lounge i keni në 5 pika të saja në Tiranë, miqim të dashur, një stafi mrekullueshëm në Artisti Lounge, vendi që ju do kaloni më së miri. Në datë lindje është në shumë parti, do falenderojmë shumë Mandin dhe Inën të cilën kanë bërë pamundrën që bëm bashkëpunëtor ton. Faleminderit shumë New Artisti Lounge. Artistin e kemi edhe doktor artistin dhe gjitha pikat e zbeta në Artisti Lounge. Ishin këto miqtë të dashur, ata që na përkrajnë, sigurisht që suporti meriton një duar trokitje dhe faleminderit që jeni çdo herë me ne. Albania Got Talent, mishim të dashur, ka qenë ajo puntata e parë që ne kemi bërë realizuar audicionet tona. Unë do kërkoja nga regjia me një sekundë të kujtojmë kujtimet tona të Albania Got Talent, nërsa ju nga ekrani në familje të juja ndisin se si kemi kaluar ne në audicionet.